Dost fare duksman fakt, dhe është e prishme. Është e prishme për arsyen e vetme që ju e dini, fuqizimi shumë i madh i Kinës, dhe sidomos planet e reja që po lindin në Ukrainë dhe në Iran, po thuaj se kanë zhvëmbëndur, e kanë të rrequr fare vëmendjen nga rajoni jo. Një rajon që humbet shumë energji dhe ka shumë pak output, rezultat. Dhe po mendoj që logikisht është e dur nga administrata e Zotit Trump, që është një administrat që do të jetë sfiduese, por paradoksalisht paktën në pamjen e parë emrat e tyre janë lënë shumë për dëshiruar. Në fakt, do nisja pak... Heqja e vëmendjes edhe në të shkuarën e administratës amerikane nga rajoni, shpeshherë është kritikuar duke thënë se i ka krijuar një hapësirë, një terren influencës ruse, por edhe kineze. Mund të jemi sërish në të njëjtën situatë nëse administrata amerikane vendos që të mos merret me rajonin? Ju keni të drejtë, po për sa i përket ndikimit kinez, unë këtë duhet të thoja pak më përpara, duke marrë shkase edhe nga kronika juaj e më parshme, unë besoj që duhet fokusi më i madh i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është fokus që lidhet me ekonominë e tyre, që megjithse pati përmirësim jo të vogël në kohën e Zotit Biden, kjo nuk u manifestua në jetën e qytetarit thjeshtë. E para sepse shumë nga produktet që importohen nga Kina, po dhe shumë problematika tjera, tashmë po e bëjnë jetën në Amerikë jashtëzakonisht vështirë. Dhe ndërkohë Amerikës i duhet të shpenzojë jashtëzakonisht për ta neutralizuar deri diku Kinën, por ushtarakisht, ekonomikisht, financiarisht, Kina çuditërisht, duke gjetur dhe konjunktura shumë të mira në Azi, duke gjetur dhe një botë gati që po shkon drejt depolarizimit, unë besoj që për Shtetet Bashkuara të Amerikës do jetë shumë vështirë dhe kompletim besoj investimi tyre në politikën e jashtme që nuk do jetë aq i madh sa paraardhësit tyre, do jetë për Kinën. Ju e dini tashmë që Kina gati e zotëron tetin e Kinës jugore ku lëviz gati 26% e tregtisë pajisorit. Për pos gjërave të tjera, të i duhet jashtëzakonisht energji. Prandaj, qoftë Zoti Rubio dhe qoftë antarë të tjerë, qoftë Zoti Redcliffe, janë jashtëzakonisht të lidhur me problemet e Kinës. Por në këtë rast, ju dini që për Zotin Rubio ka dy pengesat në dha. E para do jetë problemi që të kaloi halkën e senatit, që unë besoj që do e kaloi, dhe pasaj do jetë mënyra se si ai do të përballet me ndryshimin e imazhit të tij, sepse është nga njerëzit që kanë narrativat më të ashpra ndaj Kinës. Dhe prandaj rajoni jon Gelet është aq i vogël gjeografikisht, humbet aq shumë energji dhe ju e keni parë që u humb energji në atë mënyrë sa gati funksionarët, duke filluar që nga Zoti Kurti dhe pastaj me të tjerët, filluan gati që ta përqeshnin Zoti Blinken, po përdor një fjalë që ndoshta nuk është e përshtatshme, po ti thuash naiv shefit të departamentit shtetit, ose të tallesh siç e bënin në Republikën Srpska, që është një etnitet gati fantazëm, e llogarisni vetë, domethënë se çfarë humbje kohë është me Ballkanin.